Ndryshu që kjo ma të zik mbroksa. Ej, o Perhana, e fshile kjerën se do vesh gjithë sajtë të ndu. O, me centrale. Me orën me imranë me ty, Jo, jo. mos gabo, prit të dera se ta ngulim të Hajde, ku e keni po atë shpallje jë? Milajimi trans shkruan. Trans shpet, p, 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 me klimi kem rregull. Para aleancës, nisja është 8:30, sakt. Shkruaj e dikën. Fala, është e lirë që kjo? Lutna. Okej, s'po s'pengoj ma shumë, bro, kryti punë. P, nga kush, masi je veti gjashti, Mundësit jenë më ta bo një ofertë kapshme për ty. Po, për një ona një? Jam gjendje 2 euro me jau hjek për person. Që ky është limiti jem, pasha koronën as një cent. Do berrajsh. Muj ma shumë. Po të kuptoj. Ua kush, në ma lirë, thërrëm edhe mue. Ëp. Më falë të zëtni, të lash pak me prit. Je në rregull, e sa problem. A ki e taketu ke kësaj dedika? Qëre që atë tazmën është me shku. E, Qka ashtu që ka kluaj atje? Apo më i gjona i serbe? Alo, ej! Do baj këtë... Ash me ty qaj zëtnia? Kush? Po, bë të zake kam. Hiq e tina, janë qëta autobusa që kina me udhtu. Qa ashtu që tonë stejnë A që qka shka la blak bëhet, a? A janë hiq komfort? Po qysh si janë? A shtren karrikat? Sa duesh? Horizontale kam fjolën. Po po de? Vëlla përshihet për aeroplanit që përren. Është ashtu ajo? Ë, të lom qerkuzin, unë është kështu. Po, E kem një aranjman, e kem pregadit. ka me po na kujdes, qëni si vjetë. Diçka speciale. Vallojën e pregadit që me bagazhe me Valloj krejt. peshe. Ha, Rregull bre, de, veç ofertën Për për ka po pres. destinani? Na i kënë ku ka femna. E kuptueshme, Se nëse de. të shku për i loq. Larku. Na i kënë ku ka Po, femna po, po, shok jem. qashtu. Na i muzik gjalla, na i qashtu. atmosferë pak. Edhe i shimi Po, mirë me po. konë mos harro. Kryesurja. Normal uji e ka të vetën të ntën. Po vëlla qashtu. Për sa persona bëhet fjalë? Vëlla s'pe di as vet. Konkretisht. Njerë jem unë e qajt të zoki që atje, e atje të këqyrë më mos Pa, pëlu pa, naj sen. normal. Si dihet kur. E ti rezervo për 4 persona. A je sigur që boni katra? Po në që po fole në unë një kojsha. Me më fol. Me emër të Veç lot, veta, jam jashtë me dy vetë. pënismi katër bomi Ah, atje ah, të veni. ah. Ë, Në rregull pra, ju e dini aty sa bohni, veç avansin duhet me pagu Çka? sot. Me i hera? Po inshallah, E, kesh. a bo shtrajt kjo muhabet? Valla jo, gjithë po shkoni me bo qef A ko me atje. zbritje për juve kështu? Se na bohmi kallabllak atje. Valloj që pja bëjnë Vallaj, një çka zile s'e shkon? shefit, veç po të kallëzoj. Që s'shape, Që të ama mu nuk në bën fole me shime të ai. mirë në vesh. Allë, mili këtë. Suzi, kalo ma Rexhepin lidhet luta ma shpejt. Këto jem. Ama jep kjerën që këti blenja dy bëreka Qysh? këtu të një furë ofër. U sa, po merë edhe të najsen me hungër. Rexhep, mila këtë. A ti gjuja, Sa mi po sa ta vjen i qelë, morë. E kam Cili rastin e dhes konkret. Që Ku e me pas që kemi të qenë, dhezë, e zok, Allah, ruje ja. se kfaqilla do në pak herët e... Ja pështet na i kën na i Je, kën pa më regjistru. Cili e dhes për këtyne? Po të qaj zi e dhes, në gre është dy herë. Ja, kur si ke gro kjerët Atë ma në najsen unë ty me hongër aje. Kotra janë total, o Rexhep. Merë ma një bërek Po, me tani mish. ki atë. Ose jo Ai një ka pesë që një merë ma, po ma se shpejt, ma piqesin si shumë i jo, nyrë. Po të tak, e s'ka bë një qikë. Mas pja blakojnë. Mbjemnin qysh e pote, Perhan Kushi? Në Krasniqi. rregull, do me thonë kështu, Perhan Krasniqi, 4 dhoma, 200 metra ofër plazhës kryesore. Shumë larg na qove bre. Hajtë se djem të rijeni, mësoni. S'na konvenon. Po, ti u dosh më më kallëtu ma herët që ju prit të Po bëha le me krejt më së më bë nervoz. Je ka dole shok jem se t'jas që më vete bile. Një me mës janë nxerr një bishte, unë ju regjistrova në sistem. Tash s'ka birnone që ju nxerr. Qa po me nënte? Pshursha sistemin unë. Nuk e se 200 metra me Mije, qia s'ka bone tash pishman le. Ndrova. Ani bre Krasniq, Unë humanitar më se morë këtë. Me pare pe paguj krejt. Rregull dhe. A je bre bodall ti. Kujdes që Tera janë të femna Krasniq. mi shti me ec 200 metra, sherre sistemit tënë. Jo Masi alesh nuk ka atë me mundësi me fakt. intervenu në sistem. Qa po shkruan tash atë? Pe ja shkruajnë qëtu në bileta 100 metra në minut. Grazie mille. Edhe tani shoferi kum ju lan juve.